Jemi këtu në studio dhe do flasim për politik, pasi edhe këtë herë kryeqyteti ynë Tiranë është kthyer në qendrën e zhvillimeve ndërkombëtare, ashtu siç ishte paralajmëruar. Kryeqyteti Tirana do pres sot dhe nesër samitin Ukrainë-Evropë Juglindore dhe atë të liderëve të Ballkanit Perëndimor. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky merr pjesë në këtë samit i cili ky i fundit po udhëheq luftën ndaj agresionit rus prej tashmë 2 vitesh. Ky i fundit bërriti mbrëm në aeroportin Erina si të nën Tereza dhe u prit nga ministri jashtëm Ikli Asani dhe siç është bërë zakon pak të në kohët e fundit, Tirana gjendet në masa të lartë sigurie një shtet rrethimi cili do zgjas për 2 ditë. Por të kuptuar benefitet e Shqipërisë si vend pritës i këtij samiti, a humbasim, a fitojmë, por jo vetëm, i mbledhur në studio me zotin Iglit Emilio Çikandjes, ekspert i çështjeve ndërkombëtare. Zot Emilio, mirëmëngjes dhe mirësevgjës. Gënësit jemi së bashku. Zoti Çika, çfarë pritet? Le ta nisim, domethënë kjo është për shumë jargon ditët e fundit si pyetje, duke qenë se kishim informacion që Zelenski do vizitonte Shqipërinë, por çfarë pritet nga vizita e Zelenskit në Shqipëri? A është vërtet një lajm i madh? O, lajmi madh. Vizit do thoja, hera parë që vjen, dakord e mirë pritëm, ko lufte. Në kontekstin e të gjithë situatës ndërkombëtare në të cilën flasim, një ose vizitat të cilat ka bërë presidenti Zelenski edhe në kryeqendra të tjera, qoftë europiane, qoftë euroatlantike, ka marrë një rëndësi të veçantë dhe një vëmendje të veçantë, pikërisht për arsye të luftës dhe të agresionit Federatës Ruse në Ukrainë. E dyta që do thoja është që vizita e tij duhet parë në dy rafshe, pak a shumë. Në rafshin e asaj se si Tirana zyrtare, se si Shqipëria merr rëndësi nga ky samit, dhe e dyta është se çfarë do prodhoj ky samit në të rësinë e tij dhe në thelbin e tij. Pra përse në fund të fundit ky samit zhvillohet sot në Tiranë. Në këtë aspekt do thoshja që Tirana dhe Shqipëria në të rësi del në pak si një vend i cili ka kontribut të rëndësishëm në atë që është pozicioni strategjik në Ballkanin Perëndimor, po edhe në atë të Evropës Juglindore, pra pak më shumë në atë të Evropës Juglindore, po më të rëndësishme në atë që është Ballkani Perëndimor, dhe për kontributin që ka, do thoja, në atë që është siguria rajonale. Nuk është rastësore që është përzgjedhur Tirana dhe jo nga një nga krye qendrat e tjera të Ballkanit Perëndimor. Nuk është rastësore sepse do thoja Tirana ka sell një realitet të shtuar të asaj që është siguria rajonale, është vlerësuar edhe nga partnerët ndërkombëtar. Para një periudhe të shkurtër kemi patur vizitën e sekretarit amerikan të shtetit, i cili gjithashtu vlerësoi rolin e Shqipërisë në rajon. Krasimisht, nëse do e shihnim edhe me vendet e tjera, Tirana besoi se është përzgjedhur si organizuese e këtij samiti pikërisht për atë që është kontributi i vendit dhe atë besimi që japin, do thoja, aktorët dhe bashkëpunëtorët tanë kryesor strategjik dhe të brenda kupolës së NATO-s, por edhe në veçanti si një partner i vazhdueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, jemi një destinacion diplomacia ne që ruajmë sot ekuilibrat, nëse i referohemi vetëm pak më parë fjalës së zotit Edi Rama, teksa luante në fakt një rol kyç në Këshillin e Sigurisë, pam që me zyrtarët larg të Rusisë të shkëmbente edhe ironi dhe satir për t'u thënë që duhet përfundoni luftën me Ukrainën duke u drejtuar drejt për drejt dhe pa ruajtur atë gjuhën neutrale. Ndërkohë që ndryshe ndot kur flasim për Tiranën zyrtare dhe ndryshe është ligjërata e kreut të vendit. Shiko, ajo që duhet të thënë është që roli i Shqipërisë në pozicionin e kryesimit të Këshillit të Sigurisë ishte një rol për një periudhë të caktuar, të cilën Shqipëria do le të themi që e drejtoi ose të paktën pati si benefitet e saj sepse del në arenën ndërkombëtare. Një vend i vogël siç është Shqipëria, mundësit për të dalë në arenën ndërkombëtare i ka kryesisht në për ato që janë forume ndërkombëtare apo edhe organizatat ndërkombëtare kur ka drejtimin e tyre, kur ka kryesimin e disa prej strukturave të tyre. Duhet thënë, Shqipëria ka është një vend me, si që thash, me një vlerësim të caktuar brënda rajonit tonë, por është një vend i vogël. Dhe pesha dhe rëndësia në aspektin ndërkombëtar i vendit shkon si pas edhe fuqisë që ka në arenën ndërkombëtare.
Rjedhimisht, në lidhje me edhe me pyetjen tuaj, do thoja që çështja e replikës që kishte kryeministri Rama me ambasadorin rus, do thoja që ishte në atë që është, le të themi, diskursi politik edhe për të nxjerrë Shqipërinë ose për të reklamuar, në thonjza, po e them Shqipërinë në atë që është arena ndërkombëtare. Është një forum ndërkombëtar, një organizatë ndërkombëtare në të cilën e guximshme. Se risk i madh është replika për Rusinë. Do të ligjëratës së krijuar tash. Po botërore që është. Nuk është risk në aspektin se Shqipëria është tashmë e pozicionuar qartazi në atë që është pozicioni i saj në me aleatët. Dhe është pjesë e një organizatë ndërkombëtare siç është NATO. Rjedhimisht në këtë konflikt, do thoja unë, që nuk është i NATO-s me Rusinë, por është një konflikt akoma më i gjerë në aspektin e retorikës, jo të përplasjes ushtarake, është dhe pozicionimi që kanë marrë palët, NATO dhe perëndimi në tërësi kanë përballë atë që është agresioni rus në Ukrainë. Rjedhimisht edhe qëndrimet e kryeministrit linjëzohen me ato që janë qëndrimet e organizatës në të cilën bëpjesë, siç është NATO, pra dhe qëndrimet zyrtare që ka NATO në lidhje me këtë konflikt. Në këtë kontekst nuk e shoh si diçka që është, do thoshja, e tepër deri diku në atë që ishte retorika e kryeministrit. Megjithatë, duhet thënë që zëri i Shqipërisë është ai zëri modest i cili më vjen nga fuqia që ka vetë shteti në arenën ndërkombëtare. Pikërisht për këtë ju thash që rëndësinë që merr shteti, ish një shteti vogël e merr në organizata ndërkombëtare ku mund të dëgjohet zëri. Në kushtet të tjera ka një zë modest dhe një përpjekje modeste siç edhe po e bën nëpërmjet këtij samiti për të nxjerrë në pak, le të themi, mbështetjen politike që i jep Ukrainës, jo vetëm Shqipëria, por edhe vendet e tjera të rajonit. Shqipëria është një vend i vogël, siç u thash. Nuk ka kapacitete ushtarake për të dhënë ndihmë ushtarake kundrejt, do të them, Ukrainës. Por ajo që mund të japi është zëri i saj dhe mbështetja politike, si edhe simbolika politike. Simbolika politike është shumë e rëndësishme në rastet të tilla. Pra, kur vendet, sa më shumë vendet të jenë mbështetëse kur ndrejt një vendi i cili është nën agresion, kjo tregon edhe, le të themi, edhe përkatësin e palve, si edhe atë që është mbështetja kundrejt Ukrainës në rastin konkret. Zoti Çika, e pam edhe ndoqën media që edhe agenda vizitës së Zelenskit në Shqipëri u publikua shumë vonë base për shkak të masave të larta të sigurisë. Jam i sigur që për shumicën, në paktën për qytetarët, popullin, nuk është se përbën ndonjë lajm apo ndonjë rëndësi të madhe ardhja e Zelenskit. Të gjithë po presin, të sigurisht ju e vlerësoni me një tjetër qasje, pasi jeni ekspert i çështjeve ndërkombëtare, por a mund ta njohë dhe mund ta bëj publike sot Ukraina përmes Zelenskit njohjen e pavarësisë së Kosovës? Ky do ishte lajmi, ky do ishte edhe lajmi mirë mbi të gjitha. Përse në radhë të parë që të ndodhi diçka e tillë nuk është një vendimarrje rastësore. Që do të thotë që duhet, për një vendimarrje të tillë duhet të ketë vendimarrje të instancave shtetërore dhe duhet të ketë dhe ratifikimet të kësaj të njohjes së një shteti. Që do të thotë që po, mund të ketë një vendimarrje politike, e cila mund të vijë dhe të shprehet edhe nga të vullnetit. Mund të jetë shprehur nga pikërisht nga presidenti Zelenski dhe do ishte një lajm realisht i mirë. Nga ana tjetër duhet të kalojnë në procedura të caktuara që të ndodhi de jure, do thoja, kjo njoj. Ka arsye dhe specifika të veçanta sepse shtetet të caktuara nuk njohin Kosovën, të paktën në, siç u thash, në aspektin de jure. Ka shtetet të cilat vërtet nuk e kanë bërë de jure, po e bëjnë de facto njohjen e Kosovës, por nuk i kalojnë në procedura ligjore për të patur atë që bëhet edhe shpallja në instancat shtetërore apo edhe njohja në OKB që ndodh më vonë nga shteti që njeh shtetin dhe e shpall në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Do ishte një lajmë mirë, pse jo, Kosova ka qenë një nga shtetet e para, do thoshi, ashtu si që ka qenë edhe Shqipëria, e cila ka shprehur mbështetjen, ka
si që thash, këto janë mbështetje politike kryesisht, të cilat sigurisht kanë një rol dhe një peshë të caktuar. Ma shkës nga përpyetje, duke qënë se Kosova përfesohet nga vjetës Osmani, Serbia do je gjithashtu pjesë e samitit, sepse është një samit dytitor, dita parë fokusohet e Ukraina, dita dytë tek Europa Jugëndore. Edhe duke qënë se Vučić është, Osmani është, në Shqipëri përmbahet, vizita ti e parë, mbase këtë do ishte lajmi më i suksesshëm i këti samit. Lajmi do ishte ndoshta më i suksesshëm i këtu, po një lajmi i cili do kishte një, ose një interes të veçantë, do ishte edhe reagimet e presidentit Vučić në Tiranë, nëse do ketë të tilla, nëse do ketë në një qëndrim publik. Kjo vjen edhe për arsye të specifikave të veçanta që ka Rusia, më falni, Beogradi, zyrtar, duke patur atë marrëdhënien e dualitetit ndërmjet marrëdhënies si ka me Bashkimin Evropian nga njëra dhe aleatët e saj, si mund të themi deri diku strategjik siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe marrëdhënia tradicionale që ka me Moskën. Kështu që në këtë aspekt do kishte një rëndësi të veçantë se si do ishin edhe qëndrimet e tij nëse. Gjithmonë do zgjedh ketë një fjalë. Do ketë një le të themi shprehje publike të presidentit Vučić gjatë takimit të sotshëm. Do shojmë dita sot do jetë e gjatë. Mirë, ndërkohë jo më larg se sa dje vetëm pak kur më parë në fakt në Paris ka patur një tjetër zhvillim të rëndësishëm ku kemi patur të bashkuar liderët e Bashkimit Evropian edhe një herë për të diskutuar mbështetjen që po japin Ukrainës dhe ka qenë një verifikim apo një konfirmim edhe një herë nga Franca përmes Macron, nga Holanda dhe nga Çekia për suportin e tyre dhe një tërheqje apo le të themi një mbetje në vend e disa vendeve të tjera në këtë rast për atë çka po japin Ukrainës. Ndërkohë, një deklaratë e Macron ka qenë ajo që ka tërhequr vëmendje, duke thënë që ndoshta ka ardhur nevoja që ti përshpejtojmë hapat ton dhe NATO do të jetë prezente në ndalimin e këtij agresioni rus, duke qenë prezente në Ukrainë. Ka patur nga ana tjetër dhe një deklaratë nga ana e Rusisë. Është një ditë e nxehtë për diplomacinë apo tashmë ne jemi mësuar në këto ujëra? Ka patur reagime nga të gjitha palët, do të thotë. Reagime të cilat erdhën pas takimit ose samitit që u organizua në Paris në lidhje me riafirmimin e mbështetjes kundrejt Ukrainës. Në thelb ky ishte dhe i gjithë takimi, nuk prodhoi diçka të re, nuk dha ndonjë le të themi mbështetje specifike shtesë kundrejt Ukrainës. Pra qëndrojmë në kuadrin e gjerë brenda asaj që Bashkimi Evropian apo edhe vendet e tjera po i japin Ukrainës. Çështja është se pse ndodhi ky summit dhe pse u organizua ky summit. U organizua pikërisht për një arsye të veçantë. Ka patur skepticizëm të fortë gjatë gjithë kësaj periudhe brenda edhe qytetarëve europian në lidhje me vazhdimësinë se si do shkojë kjo luftë dhe se si impaktohet Europa në lidhje me konfliktin në Ukrainë. Ka patur dhe një, le të themi, deri diku lënje në hije të konfliktit në Ukrainë, pas asaj që është konflikti në Lindjen e Mesme, dhe gjithë vëmendja e arenës ndërkombëtare u përqendrua paksa në konfliktin në Lindjen e Mesme, duke lënë më njanë atë që ishte konflikti në Ukrainë. Ukraina dhe presidenti Zelenski ndodhen në një pozitë të vështirë momentalisht. Ndodhen në një pozitë të vështirë për arsye të veçanta, një që ka të bëjë me financimin apo ndihmën monetare që merr nga Perëndimi, i cili ka vonuar për disa arsye. Një është ndihmat ekonomike të cilat presidenti Biden është përpjekur që të kalojë në Kongresin Amerikan, por për arsye të le të themi kontradiktave të cilat midis palëve dhe midis pengesës që vendos Partia Republikane nuk kanë kaluar dhe jo vetëm ajo po edhe ndihmat ushtarake si edhe vonesat përsëri që vijnë nga Bashkimi Evropian kundrejt Ukrainës për arsye të pengesave të disa shteteve brenda Bashkimit Evropian. Rrjedhimisht Ukraina është ndodhur në një periudhë e cila po sforcohet jashtëzakonisht shumë për të përballur me atë që është agresioni rus dhe me atë që po ndodh në frontin e luftës. Tani, në qoftë se deklarata e presidentit Macron mbështetet dhe në atë që është ose rregulla ndërkombëtare apo edhe ligje ndërkombëtare, siç prodhon vetë ligje ndërkombëtare dhe NATO si një organizatë e tillë.
NATO funksionon brenda, le të themi, një kuadri ligjor të cili, i cili rjedh nga vetë kjo organizat. Dhe, dërgimi i trupave në një teritor, si që është Ukraina, është jashtë teritorit ose jashtë funksionimit ose umbrellës së shteteve të NATO-s. Pra është një shtet i cili nuk është pjesë e NATO-s. Dhe rjedhimisht, diçka e tillë nuk është brenda, si që thash, atë i kuadrit ligjor ndërkombëtar të NATO-s e para. E dyta, kjo është parë nga Rusia si një kazus belli, arsye për luftë, në qofë se do ketë në qofë se do shkelin trupa të NATO-s në Ukrajin. E treta, që do thoshja, ka pat reagime zyrtare, si që thashe edhe në fillim, për këtë deklarat të presidentit Macron, qoftë nga sekretari përgjishëm i NATO-s, qoftë nga antar të tjerë të rëndësishëm të NATO-s, po edhe nga shtëpia e bardhë, cila ka kundërshtuar këtë propozim dhe mos dërgimin e forcave të NATO-s brenda në teritorin e Ukrajinës. Ama, ka një zhvillim të i cili ka filluar gjatë, le të themi, 2023-in, ku vëndet G7-s, por edhe që po i shtohen këtyre vëndeve, po lidhin marveshje dy palshe sigurie me Ukrajinën. Pra, këto vënde bëjnë po le të themi ratifikojnë marrëveshje të drejtë për drejtë a dy palëshe me Ukrajinën. Nën këtë logjik ekziston mundësia e dërgimit të trupave vetë dy palëshe dhe jo nën atë që është organizata e NATO-s. Ngelet për të parë, ka patë reagime edhe për këtë, sepse nuk është vetëm aspekti i dërgimit të trupave. Është duhet parë dhe reagimi i Rusis në këtë rast dhe nuk është e pa imagjinueshme që Rusia në këtë situatë mos të ketë një kundër reagim me në qofë se do shkelin zyrtarisht gjithmonë trupat e NATO-s apo trupa edhe të shteteve antare të NATO-s veçanërisht në Ukrajinë. Zoti Xhika, kjo është pyetja ime e fundit, por a fitojmë dhe sa fitojmë ne, sepse jemi bërë një vend pritës i samiteve të her pas hershme. Pritëm samitin e Berlinit tani, të Ukrajinës, disi samitet të tjerë lan pas, disa të tjerë do vinë. Marrë shkas nga një tjetër samit se pas ka qënë periudhë samitesh, Parisi, Londra, Shqipëria, ditën e djeshme unë bajtë në Londër samit investimeve në Balkanin Perëndimor. Dhe presidentja këti samiti u shprej që vendeve të Balkanit Perëndimor i duen 20-70 vite që të vinë në standartin e bashkimit evropian. Thjesht fakti që ne mirë presim këto samite në vendin tonë, izolohet Tirana, izolohet kryeqytetin, ndjes. Sa fitohem sepse na vdashën 70 vite tjera që ta shohim Shqipërinë në rangun e shteteve të bashkimit evropian? Kjo lidhet deri diku edhe me ato që është samiti i ditës së nesër. Që është, le të themi, përqëndrimi i bashkimit evropian në lidhje me ndihmat financiare dhe ekonomike të cilat do japi për gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe me atë që me grantet, por edhe borxhet huat të cilat vendet e Ballkanit Perëndimor do duhet që të marrin nga bashkimi evropian për atë që është revitalizimi i ekonomisë të tyre dhe për afrimi i ekonomisë të këtyre vendeve me atë që është mesatarja e bashkimit evropian. Pikërisht duke marrë shkas nga ajo disbalans vjetore që nuk është vetëm në vite, por është edhe në nivele ekonomike dhe në zhvillim ekonomik të vendeve të Ballkanit Perëndimor, më doja të thoja që pikërisht këto para jepen edhe për këtë arsye. Pra, për uljen e asaj që është boshlluku, gepi ndërmjet ekonomive të vendeve të Ballkanit Perëndimor me atë që është mesatarja e Bashkimit Evropian. Ka një agjend të paktën të deklaruar nga Bashkimi Evropian, nga institucionet e Bashkimit Evropian, që deri në 2030-ën shtetet e Ballkanit Perëndimor duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Ngelet për të parë se sa do arrin këto dhe do përmbushen këto standarde nga vetë vendet e Ballkanit Perëndimor për të arritur dhe për të parë ose për të kaluar pragun e Bashkimit Evropian. Por, që të ndodhi kjo duhet të ketë patjetër një parafrim ekonomik të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilat edhe në vetveten e tyre kanë disbalanca me njëra tjetrën. Pra, shtetet të caktuara janë më të zhvilluara ekonomikisht se sa vendet të tjera. Rrjedhimisht duhet të ketë një
balans midis ose një parafrim edhe midis vendeve vetë të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht edhe në tërësinë e tyre me Bashkimin Evropian. Pikërisht në këtë aspekt futet edhe gjithë përpjekja e Bashkimit Evropian për të dhënë këto para kundrejt këtyre vendeve. Që të ndodhi kjo ama, ka dhe disa kushte. Nuk jepen askush nuk jep para thjesht pa marrë diçka pas. Dhe ajo që kërkon Bashkimi Evropian është implementimi i reformave të cilat vinë si kërkesë parësore, qoftë kushteve teknike, ato të cilat janë kapitujt e famshëm që dëgjojmë vazhdimisht për që duhet të përmbushin shtetet, por edhe reformat të cilat lidhen me sistemin dhe ekonomik, po edhe me bashkëpunimin ekonomik rajonal. Pikërisht për këtë arsye ndodhin edhe zhvillime të tilla siç është samiti i ditës së nesërme dhe të gjithë përpjekja e Bashkimit Evropian pikërisht për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor. Rëndësi ka në këtë aspekt ajo që le të themi Bashkimi Evropian tashmë ka një vullnet politik për të parafruar vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për të futur në le të themi brenda organizatës dhe brenda asaj që është BE-ja e sotshme. Ngelet për të parë nëse do arrihet kjo agjendë e 2030-s, ka shumë sfida, në kryesisht sfida të cilat duhet të përmbushen nga vendet e rajonit ton. Por ka edhe diçka tjetër dhe po e mbyll, edhe me përmbushjen do thoshja ose me parafrimin e të gjithë reformave të cilat mund të përmbushin vendet e rajonit ton, ka edhe një sfidë tjetër që është vendimarrja politike në fund dhe vendimarrja edhe shteteve anëtare të mëvetme të Bashkimit Evropian kur të vi ora për këtë. Mund të ketë zhvillime politike të cilat mund për një arsye ose për dy arsye mund të shtyjnë këtë agjendë apo mund të bëjnë edhe pengesë për këtë agjendë të shpallur të Bashkimit Evropian. E qartë, zotë Çika, ju falenderojmë shumë për kohën dhe mendimin tuaj. Ndërkohë, ne vijojmë më tej, do të kemi një shkëputje të shkurtër, kthehemi vetëm pas pak dhe flasim për pronat në Shqipëri.